shohim sot që s'kan përfituar asgjë, Alfred. Dhe ti sot i thua demokratëve, dhe nëse më lejon dua të bëj disa shembuj me emra, për të kuptuar dhe pak më shumë. Nëse ti thot i vetë demokratëve sot, i thua, voto Ilir Metën, voto Tedi Blushin, voto ku di unë kanë disa emra të Irisa Xhixho, se kanë dy kandidata ndej nga na fjerje këto. Dhe i thua demokratëve tjerë, voto Plum Seferin, voto Neli Demin, voto Zyshne Vilën. Këta janë demokratë sa fiqin vite 90. Kë do votojnë demokratë? E kuptoni çka kausi ka fut Berisha këta? Që këtu ti mendon do ta paguaj si për mirë si për keq, do ta paguaj. Po nuk e paguan Berisha. E paguajnë demokratët që rinë rrugëve dhe rinë jashtë pushtetit. Po i pari është Berisha që Po paguan. Berisha nga Partia Demokratike ka marrë gjithçka, Alfred. Berisha largohet për mendimin tim mbas datës 11, mban një fjalim dhe largohet. Po kush do ta mirë, një pyetje mi që unë e respektoj mendimin tuaj. Kush do të jetë pasardhësi? Mirë që ti po thua largohet. Ata nuk e di unë se kush mund të jetë.